të hirit të Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga letra apostullit Paul drejtuar Korintasve 1, kapitulli 3. Letra e parë e apostullit Paul drejtuar Korintasve, kapitulli 3, paragrafi 10. Si pas hirit të Perëndis që më është dhënë si arkitekt i ditur, unë kam hedhur themelin dhe një tjetër ndërton bite, por se cili të ketë kujdes se si ndërton bite. Sepse askush nuk mund të hedhë themel tjetër përveç ati që është hedhur, i cili është Jezu Krishti. Dhe në qofë se dikush ndërton mbi këtë themel arë, argjend, gur të çmuar, dru, san, kasht, vepra e se cilit do të shfaqet, sepse dita do të tregoj, sepse do të zbulohet me anë të zjarrit dhe zjarri do të provoj veprën e se cilit e çlloj është. Në qoftë se vepra është dikush, më fali, në qoftë se vepra që dikush ka ndërtuar mbi themelin që ndrën, ai do të marrë një shpërblim. Në qoftë se vepra e tij digjet, ai do të pësoj humbje, por ai vet do të shpëtohet si nëpërmjet zjarrit. Dhe shkojmë edhe tek e Të lexojmë tek letra e apostullit Paul drejtuar Efesianëve, kapitulli 2 dhe paragrafi 19. Efesianët, kapitulli 2, paragrafi 19. Ju pra nuk jeni më të huaj, as bujtës, por bashkëqytetar të shejtërorëve dhe pjesëtar të familjes së Perëndisë, të ndërtuar mbi themelin e apostujve dhe të profetëve, duke qenë Jezu Krishti vetë gur i qoshes, mbi të cilin gjithë ndërtesa e lidhur mirë rritet për të qenë një tempull i shenjtë për Zotin, në të cilin edhe ju jeni bashkëndërtuar për të qenë një banesë e Perëndisë në frymë. Amen. Apostulli Paul, pra duke dërguar letrën e tij Korintasve, ashtu sikurse janë çuar ose janë ngritur shumë probleme serioze në atë kishë, pra të Korintasve, flet, do të thoja, me një mënyrë plotësisht të pastër se si krishteri mundet të jetojë në mënyrë të krishterë duke patur vullnetin e frymës së shenjtë në te, do më thënë duke patur një jetë frymërore të mirë, por mund të jetoj edhe i krishterë, por të ece si pas mishit, të jetë njëri mishërorë dhe të ketë thjesht një jetë toksore, njerëzore, që është jashtë ose largë frymës së shenjtë. Dhe kjo është shumë e letë të bëhet ose të ndodhë, kur njeriu duke mos u interesuar, bazohet në atë që është rilindur, bazohet në atë që është pagzuar në ujë, apo bazohet akoma se Perëndia e ka pagzuar me frymën e shenjtë, apo akoma bazohet në dhuntit që i ka dhënë Perëndia, mundësi sikur të thotë te Korintasit apostulli Paul e një dhe thotë se janë pasuruar me çdo fjalë dhe me çdo njohuri të Perëndisë ajo kish. Domethënë në mësimin e shëndosht janë pasuruar dhe mundësisht dëshmia e Krishtit është e fort në mes tyre duke patur shumë fryt. Dhe përfundimisht asnjë dhunti e frymës së shenjtë nuk mungon nga ajo kish. Por kjo nuk do të thotë se Perëndia është me ta. Kjo nuk do të thotë se Perëndia i bekon, sepse me të vërtetë i ruajnë urdhrat e Perëndis dhe bëjnë gjërat e pëlqyeshme në sytë e Perëndis dhe kështu kanë praninë e Perëndis. Kurse në të kundërtën, apostulli Paul duke dërguar letrën e ndaj gjithë kishës, dhe kjo është gjëja më e mrekullueshme te Korintasit, dhe thotë se unë, o vëllezër, nuk munda të flas për para jush si kur për para frymërorëve, por të flas vetëm si pas mishërorëve, dhe munda të ju flas si kur të ishit foshnja në Krishtin. Sepse me qumsht ju dhash dhe ju ushqim të fort, sepse akoma nuk mundni të pranoni fjallën e Perëndis si qeshtë, as nuk doni dhe as nuk mundeni që të pranoni ushqimin e fort. Përse? Sepse interesoheni për gjerat, mendimet e tuaja, dhe logikën tuaj dhe jetën tuaj
e bëni që të merret me gjërat të tjera, që janë grindje, smirë, herezi, dhe si rezultat i gjithë hiri i Perëndis që është mbi ju, të gjitha dhuratat dhe bekimet e Perëndis që janë mbi ju, të krijojnë një rezultat, edhe pse duhej të ishte ky rezultat plotësisht i bekuar dhe frymëror, kjo ka krijuar një rezultat tragjik, mishëror, sepse ju nuk interesoheni që të qëndroni aty dhe ashtu sikur se dëshiron Perëndia të qëndroni. Dhe shpjegon akoma më tepër duke thënë për kishën e atëherë të Korintasve dhe sot për ne, se apostulli Paul bëri atë që duhej të bente, si arkitekt i ditur dhe i zgjuar, vendosi themel për para kishës e Korintasve, një themel ku nuk mund të ekzistojë themel tjetër, i cili ky themel është vetë Jezu Krishti. Por tani dhe tutje mbi këtë themel, gjithë secili nga ju, që sikur se shpjegon akoma më tepër tek letra Efesianëve, gjithë secili nga ju ku nuk është tani më i huaj në Perëndin, as kalimtar, do më thënë një qytetar që nuk ka pushtet në mbretërinë qiellore, por gjithë secili nga ju është buajtës, do më thënë që qëndron në Perëndin, të cilin Perëndia e ndërtoj. E ndërtoj Perëndia mbi themelin e apostujve dhe të profetve, dhe që narisht në gurin e qoshes që është vetë Jezu Krishti, mbi të cilin gjithë ndërtesa lidhet mirë. Çfarë do të thotë të lidhet mirë? Do të thotë të lidhen disa pjesë të ndryshme njëra me tjetrën për të bërë një ndërtesë të përbashkët. Një ndërtesë funksionuese e cila ka një qëllim për të shërbyer dikënd. Do të thënë, bashkoj pjesët e një arme dhe bëj një armë për të luftuar. Bashkoj disa pjesë dhe bëj një avion për të fluturuar. Të gjitha këto përbëhen nga shumë vegla dhe nga shumë materiale. Kështu pra edhe kisha e Krishtit e lidhur nga kush? Nga Perëndia. Sikurse bashkon të gjithë gurt e gjallë, të gjithë gurët i lidh njërin me tjetrin në mënyrë që të përbëjnë një ndërtesë ose një sistem ose një organizëm të gjallë dhe veprues, dhe vazhdon më poshtë. Çdo ndërtesë që është e lidhur mirë rritet, sepse e bashkon në unitetin e besimit dhe në unitetin e frymës së shenjtë, që të përbëj kështu një, për të bërë trupin e Krishtit të ndërlidhur mirë, që është kisha e Krishtit, dhe kështu rritet e lidhur mirë nga Perëndia, rritet në një tempull të shejt të Zotit. Pra, kisha është një mrekulli. Një mrekulli që Perëndia e bën. Jezu Krishti shton çdo ditë në kishën e tij të shpëtuarit. Por nuk është se kur të futemi, kur të na vendos Krishti në kishë, nuk futemi gjithse dhe jemi të gjithë në vetë njëri nga tjetëri, por të gjithë jemi gur të ndërtuar në të njëjtën ndërtim, të lidhur njëri me tjetrin. Perëndia pra bashkon gjithse cilin nga ne, sipas dhuntive të gjithse cilit, sipas karakterit të gjithse cilit, na ndërlidh njëri me tjetrin dhe na bën një. Në shërbim, na bën një në shërbim të Zotit. Pra, organizëm. Nuk organizon kisha e cila është organizuar me urdhra njerëzore, nuk ka jetë të gjatë kështu, por Perëndia, kur i lidh këto njeri me tjetrin këto gur, ato kanë jetë, sepse Perëndia, kur në përmjet këti organizmi, do të përbëj një vepër të rëndësishme dhe të madhe.
në mënyrë që të gjithë ne dhe ju bashkë ndërtohemi, si ndërtohemi duke qenë njëri pranë tjetrit. Nuk është çdo gur në vete njëri me tjetrin, çdo vegël në vete të funksionojë në vete, por çdo gur është që të ndërtohet një shtëpi me gur, do të kërkosh gurin që i përngjan vendit në të cilin do të vendoset. Nuk i vendos gurët ku të jetë. As nuk thua se kam këtë grumbull gurësh, le t'i hedhim mbi te dhe do të bëhet një ndërtim. Jo, nuk bëhet kështu ndërtimi. Këto i thojnë njerëzit të paperëndij dhe njerëzit të pamend. Asgjë nuk u bën sipas rastësisë. Një krijon gjithçka dhe ai është i plotfuqishëm i Perëndij. Por edhe një është ai që krijon kishën, i plotfuqishëm i Perëndij nëpërmjet Jezu Krishtit dhe frymës së shenjtë. Dhe gjithë secili nga kisha ka vendin e tij, ka veprën e tij, ka misionin e tij në mënyrë që të mundet të kryej një organ të trupit të Krishtit. Një organ me një mision të qartë dhe të përcaktuar, dhe me një vepër të qartë dhe të përcaktuar. Nuk u bë rastësisht për të dëgjuar, nuk e vendosi veshin për bukurinë këtu, por e vendosi për të dëgjuar. Perëndia nuk e vendosi rastësisht gishtin e madh, por e vendosi që të mundemi të kapim gjithë diçka. Të gjitha i berit të përkryera pra Perëndia në trupin e njeriu. Aq më tepër, vëllezër dhe motra, dhe ky është mesazhi për të kuptuar se si Perëndia i ka bërë të përkryera gjërat në trupin e Krishtit. Në qoftë se në mënyrë të mrekullueshme u krijua njeriu nga Perëndia dhe asgjë nuk tepron, dhe nëse diçka mungon, aty ka një mungesë serioze në atë të gjë që mund të mungojë. Dhe kështu akoma dhe më tepër, vetë Perëndia ndërton dhe i lidh mirë trupin e Krishtit dhe rritet trupi i Krishtit për të bërë një tempull i shenjtë i Zotit. Ja pra misioni i kishës, të banoj Perëndia në mes nesh, të jetë Perëndia në mes nesh dhe ne të jemi populli i tij, të jetë ati ynë dhe të jemi bi dhe bija të tit, por të jemi një trup. Dhe kështu duhet të shoh vëllain tim, si ta them, si pamend, ta them të jemi gjithë secili një vegël në bashkimin që bën Perëndia të gjitha këtyre veglave ose me ndërtimin e të gjithë këtyre gurve për të bërë kishën e tij që të mundet të rritet dhe të bëhet një tempull i shenjtë në Zotin. Një banesë e Perëndisë të bëhet në te dhe të dimë të gjithë ne se bashkë ndërtohemi në një banesë të Perëndisë nëpërmjet frymës të shenjtë. Nuk mund të funksionoj kisha me ty nëse nuk ke dhe vëllain tënd pranë vetes. Të gjithë ne jemi pjesë e trupit të Krishtit. Për këtë arsye edhe trupi cili është, urdhri është të duam njëri tjetrin. Ky është llaçi që ndërtohet kisha. Dashuria e Perëndis atë që është dhënë në zemrat tona nëpërmjet frymës të shenjtë. Dhe këtu të japim tani një kujdes. Në qoftë se një gur nuk gjen vendin në ndërtim, vendin e tij, atëherë e lën në një krah ndërtuesi, në një anë, derisa të gjejë një vend të përshtatshëm që ta vendos në vendin e tij. Them dhe një herë tjetër, nëse një gur i gjallë nuk mund të gjejë vendin e tij që të vendoset në ndërtimin e Perëndis, sepse ju, thot fjala Perëndis, jeni ndërtesë e Perëndis. Nëse një gur e merr Perëndia, mundot ta vendos këtu, nuk vendoset dot, apo dikun tjetër nuk mundet të qëndrojë dot. Një usta që merr një gur ku nuk ngjan të bjerë kërkund, mundohet që ta vendos dikun që të ngjaj vendit, të zëj vendin e tij, i vjen keq kur nuk gjen vend për ta vendosur, por nuk ka vend për te. E vendos këtu, nuk qëndron dot. E vendos atje, del më jashtë. E vendos atje, del më pak. Dhe tani qëndron me i shqetësuar duke par gurin. Thot, është gur i mirë, duket gur i fort. Por nuk mundet të
të ngjaje këtë ndërtimi. Dhe kjo është tragjike, vëllezër dhe motra. Kjo është tragjike. Një gur i gjallë, një gur ku është i rilindur, i pakzuar në ujë, i pakzuar dhe me frymën në shejt dhe të mos ngjaje dot dikund. Sepse brenda ti ka smirë, herezi dhe të keq në te. Dhe që është kjo lloj njeriu? Është mishëror, flet shumë, bërtet shumë, zihet me të gjithë të tjerët. Nuk e gjen as me veten e tij. Nuk e gjen me as kërkend. Kudo krijon probleme. E shikojnë të tjerët dhe kanë frikë kur e shohin të tjerët. Një gur, pra, ku nuk mundet të gjej vend në ndërtimin e Krishtit. Perëndia të na ruaj për këtë dhe motë. Për këtë arsye, çfarë thotë dhe apostulli Paul? Unë kam vendosur si arkitekt i ditur, kam vendosur themelin në të cilin nuk ka tjetër që të mund të ndërtohet mbi te. Dhe ky themel është Jezu Krishti. Por tani dhe tutje, gjithë secili në këtë themel ku vazhdon ndërtimi, do të shoh veten e tij se si ndërton në te. Dhe mundësisht të shoh materialet me të cilat ndërton. Atëherë Perëndia është ndërtuesi, por edhe unë jam ndërtuesi. Dhe ti je ndërtuesi. Perëndia ndërton një ndërtim të përkryer, por dëshiron që edhe ti të ndërtosh dhe të bësh një ndërtim të përsosur. Pra të kesh vepër, të kesh punë për të bërë, jo vepra të mishit, por vepra të frymës të shejtë. Ketë kujdes se si ndërton, sepse kush ndërton me arë, argjend dhe me gur të çmuar, punë të mirë bën. Vepër të mirë bën. Nuk është njëri që nuk interesohet, por interesohet duke e ditur se vepra e gjithë secilit ku bashkë ndërtohet në kishë, përfundimisht kjo vepër ka për të provuar. Dhe ka për të provuar me zjarr, cila është vepra jote. Do të vi dita e vështirë, do të vi, të them me sakt, dita e përshtatshme për të provuar vepra jote. Ku Perëndia i ka bërë të gjitha gjërat, i ka përgatitur të gjitha gjërat dhe tani thot: "Eja të provoj tani veprën që ke bërë ti. Punën tënde, të provoj jetën tënde. Çfarë punove? Si ndërtove? Çfarë bëre?" Ka njerëz të tjerë që ndërtojnë me dru, me barishtë dhe me kalama, që të dy ndërtojnë. Si ai me gur të çmuar me ardh dhe argjend, si dhe ky tjetri me gur, dru dhe kalama. Më falni, dru, kalama dhe barishtë. Dhe të dy luten, që të dy predikojnë akoma. Që të dy profetizojnë akoma. Që të dy bëjnë diçka, mundohen, që të dy shërbejnë. Por, që të dyvet vepra do të provohet në ditën e përcaktuar nga zjarri. Dhe ajo dita nuk është dita e rrëmbimit të kishës, ajo dita e përshtatshme, sepse thotë do të shpëtohet sipas zjarrit. Nuk është në përpara Krishtit ku do të shpërblet gjithë secili, jo, por është përpara. Kur është përpara, tani është. Dhe një herë është dita e përshtatshme. Jo, vëllezër dhe motra, nuk është vetëm një herë. Një herë dështova, do të më provoj përsëri Perëndia. Dëshiron të shkojë mirë, sikur se dikush një nxënës jep provime një herë, dy, tre derisa të kalojë përfundimisht. Mirë është të kalojë me të parën herë, që të jemi nxënës të mirë të Jezu Krishtit. Por do të vijë dita e përshtatshme. Do të vi dita e përcaktuar dhe nëse ke ndërtuar, kusht të ketë ndërtuar me arë, me argjend dhe me gur të çmuar, vepra e ti
do të bëhet më e pastër nëpërmjet provës së zjarrit. Më e mirë, më e bukur, më e shndritshme, sa më shumë të provohet, kaq më tepër pastrohet. Mundësisht, ari më i mirë është ai që është i kaluar nëpërmjet zjarrit. Argjendi më i pastër është ai që kalon nëpërmjet zjarrit, i cili shkrihet dhe heq çdo lëndë nëpërmjet zjarrit, pastrohet. Kështu edhe gurt e çmuar nuk kanë përzierje të tjera brenda tyre të papastra, as brenda në trupin e tyre, as jashtë trupit të tyre. Pra dalin të pastra nga zjarri. Por ai që ka ndërtuar me dru, me san dhe me kasht ose me kallama, për një moment ka për të parë gjithë mundin e tij. Gjithçka që ka bërë, gjithë punën e tij do ta shohë të djegur, të mbaruar, të shkatërruar. Nuk do të ketë mbetur asgjë në te. Kështu nuk kënaqet Perëndia që të shohë vepra duke u shkatërruar. Nuk i pëlqen Perëndisë të shohë njerëz. Nuk them njerëz duke humbur, por Perëndia kënaqet të shohë njerëz duke u bekuar, duke u përparuar, duke dhënë fryt. Për këtë arsye dhe në fjalën e Perëndisë, Perëndia e përshkruan kaq bukur. Është betejë. Dhe armiku më i madh i betejës tonë është vetë vetja jonë, duke shfaqësuar veten tonë. Është ndërtimi më i keq. Aty të shohësh dru, kallame dhe barishte. Ose san, kujtoni pak fariseun. E dini se çfarë bëjun? Të gjitha i bëj, e? Thot fariseu. E dini se sa i mirë jam, jam shumë i rëndësishëm. Armiku më i madh për zgjedhjen e materialeve të ndërtimit është zemra jonë, që është tradhtare dhe shumë e pabesë, dhe na shfaqëson drejt së keqes dhe na lartëson drejt së mirës. Zemra jone, bëjmë një të mirë dhe o burra të lartësohemi. Kurse Perëndia si dëshiron t'i afrohemi? Dëshiron t'i afrohemi si fajtor, duke ditur se deri tani asgjë nuk e kemi bërë sikur se dëshiron të Perëndia ta bënim. Dhe kështu, kur të digjet vepra, kur të provohet me zjarr dhe digjet, është gjëja më e keqe që mund të ketë një krishter. Dhe Perëndia na paralajmëron duke na thënë, ki kujdes se si ndërton. Mos ndërto me dëshirat njerëzore, të cilat të lartësojnë, të cilat të shfaqësojnë, por të ndërtojmë vëllezër dhe motra duke punuar. Që të gjesh arin duhet të punosh shumë, që të gjesh argjend duhet të lodhesh. Barishtet dhe kallamat janë të lehta, bën kështu dhe kap për një moment. Është i krishteri ku lehtë dëshiron të bëhen gjërat në jetën e tij në mënyrë të lehtë. E jo edhe me shumë lutje, edhe jo me shumë fanatizëm, edhe jo edhe shumë ashtu, dhe i pak kështu, dhe pak me botën, edhe pak me tepër me botën, dhe të mos i themi edhe kaq të egra gjërat, dhe si katandiset, katandiset në një ndërtim me bar, me kallama dhe me dru. Për që të ndërtosh me arë, me argjend dhe me gurë të çmuar, duhet të punosh. Ku të punosh? Të punosh me vetën tënde. Ti duhet të punosh që të gjesh arin. Ti duhet të punosh që të gjesh argjendin. Ti duhet të punosh që të gjesh gurt e çmuar, që të mundesh pastaj të ndërtosh. Dhe ka mund kjo, ka përulje, ka punë të madhe, ka lot, ka djersë, por në fund ka lavdi, ka dhe lavdije, sepse kur të marrish arin dhe ke në duar të tua, tani thua do të ndërtoj me këtë material në të cilin do të lavdërohet Perëndia. Pra, vëllezër dhe motra, nga njëra anë ekziston jeta e lehtë, mishërore,
dhe nga ana tjetër ekziston edhe beteja frymërore. E lehta është kur i dua të gjitha të lehta në jetë, të gjitha të bëhen mirë me një lutje të vogël, pak të lexoj, mirë jemi edhe në kish të shkojmë, e të shkojmë edhe të fundit dhe ikim edhe të paret, mirë jemi. Të kënaqur jemi. Jo, vëllezër, kjo nuk është beteja. Nuk do ta gjesh kështu Ari. Nuk do ta gjesh kështu Argentin. Kështu nuk do t'i gjesh gurë të çmuar. Nuk do të mundesh të ndërtosh kështu me arë argjend dhe me gurë të çmuar. Luftën e mirë luftova, thërret apostulli Paul duke thënë. Luftoni të hyni nëpërmjet portës së ngushtë, thot Krishti. Tek ai që fiton do t'i jap pushtet të ulet në fronin tim, sikur se unë kam fituar dhe ati im me vendosi të ulem në fronin e ti. Krishterimi nuk është një çështje thjesht. Krishterimi nuk është një fe. Ku është? Por është një eksperiencë jetësore. I krishteri kërkon, i krishteri flijon, flijohet, ofroni trupat tuaj, flijim të gjallë, të shenjtë, të pëlqyer përpara Perëndisë. Dhe ky është adhurimi juaj logjik. Ekziston i krishteri i ujrave të cekta dhe të ëmbla. Ekziston edhe i krishteri ku nëpërmjet frymës së shenjtë futet në thellësitë e ujrave duke njohur thellësitë e Perëndisë. Dhe në ditët e fundit, vëllezër dhe motra, gjërat frymërore që kanë të bëjnë me jetën në kish, ju them se do të bëhen gjithnjë edhe më të vështira. Vështirësia nuk do të ketë kufi në gjendje të vështira. Vështirësia do të jetë më shumë në zemrat e njerëzve, në zemrat tona. Për këtë arsye, edhe fjala e Perëndisë thotë: "Të ruani zemrën tuaj me gjithçka të ruani zemrën tuaj." Mos e lini zemrën tuaj që u drejtoj me dëshirat e saj atje në breg, por drejtoj e ti zemrën tënde me anë të forcës e frymës së shenjtë në thellësitë e Perëndisë, futu brenda. Futu brenda në përmjet frymës të shenjtë në fjallën e Perëndisë. Futu në dhomzën tënde të lutjes në përmjet frymës të shenjtë edhe në gjitu në fronin e hirit të Perëndisë. Futu në shërbesën që të shërbesh vëllait tënd të dobët dhe motrës tënde të dobët, pra futu në thellësi. Sepse do të vi edhe tek ti, do të vi edhe tek unë ajo ditë. Ku tani shikon veprën tënde dhe kënaqesh me të sepse shikon një ndërtim të mirë. Por ajo që ka rëndësi është se nga çfarë është ndërtuar. Dhe do të shfaqet, do të zbulohet vepra gjithë se cilit kur të vi zjarri. Dhe zjarri do të vi, vëllezër dhe motra. Do të vi sepse duhet në mbretërinë e Perëndisë të hym ato që luftojnë, ato që kërkojnë. Do të hynë frymëroret. Ato ku nuk kanë ankesa në zemrat e tyre për njerëz të tjerë. Nuk kanë smirë, nuk kanë ligësi, nuk kanë urrejtje, por zemra e tyre është e pastër, e mbushur me fjalën e Perëndisë, e mbushur me frymën e shenjtë dhe do të shohin fytyrën e Perëndisë, sikur se edhe do të shohin forcën e ringjalljes së Krishtit. Nuk është lojë. Jeta e krishterë nuk është lojë. Nuk është një përrallë. Nuk është të kalosh mirë. Nuk është të shkojmë një herë në javë në kishë, të dëgjojmë fjalën e Perëndisë dhe të ikim pastaj. Jeta frymërore
nuk është vetëm jeta në kish, jeta frymërore është marrëdhënia jote personale me Atin tënd nëpërmjet Jezu Krishtit dhe Frymës së Shenjtë. Është betejë jote personale, kërkimi yt dhe ndërtimi yt personal. Perëndia të na ruaj, vëllezër dhe motra, që të mos mbaj zi askërkush kur të shoh veprën e tij duke u djegur dhe duke u konsumuar. Nuk është mirë që të shpëtohet dikush si nëpërmjet zjarrit. Do të thënë mori zjarr shtëpia e tij dhe me zor doli dhe shpëtoi. Jo të shpëtojmë kështu, vëllezër dhe motra, për një shtëpi ku nuk digjet dhe nuk konsumohet. Të jemi një shtëpi në praninë e Perëndis, një ndërtim në lavdinë e Perëndis, një ndërtim personal. Perëndia të na ruaj dhe Perëndia të na ndihmoj që të gjejmë, që të dim se kush janë ato materiale, sikur se thot fjala e Perëndis, ar, argjend dhe gur të çmuar. Nuk është diçka e pakufishme në një horizont të pafund, kur nuk flet kështu kur fjala e Perëndis, por flet me gjëra të përcaktuara. Jeta të Krishterit është e përcaktuar. Të gjejmë pra hir nga Perëndia që të mundemi t'i arrijmë. Të gjejmë hir nga Perëndia që të na shfaq, që të na udhëzoj dhe të na jap forcë fryma e tij e shenjtë që të mundemi të ecim të denjt në ftesën me anë të cilës na thirri. Të denjt të Zotit, të denjt të Ungjillit, të denjt për mbretërinë qiellore. Jo lojra, por betejë. Zoti të na ndihmoj. Zoti të na ndihmoj që të mund të jetojmë në një jetë të drejtë, të shenjtë, me nderim, sikur se na mëson fjala e Perëndis në këtë jetë, duke pritur ardhjen e Zotit, e të shfaqurit të Zotit tonë Jezu Krisht. Amen.